E po më prapë në historien nga emisioni i pasdites, që quhet pasdite, në televizionin Dukagjini. E këtu tash jemi me mysafirën tonë, me sopranon e filharmonisë të Kosovës, Arta Jashari. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si je Art? Mirë, shumë bukur. A pilodhësh? Jo, ai pështove Covidit. Jo, halo, se kum kanë. Halo, halo, se ki pasa. Jo, halo. Edhe ke qenë, këm pa fotografi të në kohën në Facebook, kur e ki pas babën me Covid, apo në spital. Po. Edhe, dëmë thonë, jem brojt shumë mirë dhe s'karo. Jo, me qato veshje, jo. Me qato veshje, dëmë thonë, po, shpresoj që është aja arsyja, nuk e di tjetër. Po. Ka disa persona që, sidomos për njerëz që kanë grupin e gjakut zero pozitiv, po thonë që incidenca është ma e vogël, ma rral ju bjen. Çfarë grupi gjakut e ki? A se ki zero pozitiva? A se deri? Nuk e di. A se unë se di. E kom harru. E kom bu njerë, of, e kom bu njerë, e kom harru. Ndokët, o, e kom tash a pozitiva, a negativ, nuk e di. Ti ke kalu apo Covidin? Po, e kom kalu Covidin, po tash duhet me njerë mi bu prap testin me këshyrur, se tash po kthejet. Po, po thonjë që po kthejet. Po, që shë kaloj, dhe më thonë, a ke vështirë për balja me Covid, a pat vështësi, baba? Babi e ka pas shumë të vështirë, përshkak se është në atë grupin e njerëzve me shumë së mundje shëshiruse. Babi ka 4 stenda, është diabetik dhe me tension, kështu që në të gjitha ato ka godit Covid-i në shëndetin e ti. Kështu që ka pas bajegit shtirë, mirë po kujdesi ka qenë intenziv dhe ka qenë një periudh gogja e gjatë derisa u shëru plëtsisht. Qysh ke ke trajtimin në spitala, ka qenë se ka qenë tolovia të sigurisht një infektiva, po? Jo, ne kemi qenë në pulmologjin, atëko, ka qenë vetëm 4 ditë, pas ta e ka marrë në shaj revolte, në shtëpi, dhe une jam kujdes për të një muaj gjysëm. Oke, dhe më vës, ke qenë e knaqën me Jo, me trajtimin, por me kushtet, dhe prandaj kam mendu që është më mirë që ta sjellë në shtëpi, me qenë se nuk ishte nevoj për oksigenoterapi, për ndryshe nuk isha mujtë me nxjerr prej spitalit. Okej, mirë, tash dhe më thonë i ka kalu, është mirë? është shumë vital, po, ok, të ndrejmë. Ti ke vendosë dhe pasar me tjertë, dhe më thonë që lëngojnë nga Covid-i, në tërgohë qëfar aktiviteti, me qëfar aktiviteti e marë, mi përkra pacientat me Covid? Pse ka arderit e kjo është përshkak që është një histori në vete, Në fillim, kur u infektu, ende nuk e dishim rezultatin, kur ishte i shtrirë në spital në gjendje shumë të rënd, një portal e pat publiku që drejtori filharmonisë ka fshih virusin, dhe është dashur që unë e kam reagu në Facebook në atë kohë, me demantu atë lajmë, sepse më ka duk pikë së pari në të qmuse dhe shumë stresuse për një pacient që ende nuk dihej rezultati, se a ishte pozitiv apo negativ, dhe kjo ka marë shumë vëmendje mediatik. Ati kena të ko, edhe aj është këthyër në një shpres për të gjithë ata të cilët i të mesit shëqëruse. Kështu që unë kom vazhdu me ju asistu me këshila, me ndim kontakte të personeli shëndetësor, edhe menagjimin, sepse ka qenë vërtet një halakome madhe në që këu kena të ko. Po, dhe më thënë, janë nga zhua lo edhe se këtë vite kemi pas vitë fështinë, vëtet si dhe mos për dikon që meret me koncerte, performon, ka qenë shumë vit i vështirë për performusë. Shumë. Jemi adaptu tash me video online, është krejt tjetër, se ne punojmë, unë për vete punoj 3 muaj për me sjell atë 5 minuta kongë në skenë, edhe dua që të mbetet ashtu që të mos këndoj unë e kamerës apo mikrofonit, kështu që kam pas dëshirë që ndoshtë, kam prit shumë që do të kaloj dhe t'i kthehemi pra publikut, dhe jo ka rrigave boshe kur vetë dansë. Bash. Ka një ruan kojshim që u bëjke shumë të lëvin në koncertit filharmonisë, rrishin njerës në komë, edhe kesh shumë njerës dhe kur rrin njerës në komë, zakonisht flasin pak se në koncertit filharmonisë më kujtohet prej ku kam qeni vogël, se muzikës klasike njët edhe miza, edhe nuk flitet, po kur jon njerës në komë, dhe dera, paskuse unike, dhe ka pas shumë të lëvin, po që ta shumë ma kesh me karikat zbrasta. E kemi mbajtë koncert, para që ka qenë një ndjenë shumë interesantë dhe dëshpruse.
sepse aq pak publik ne jemi mësuar që të bëjmë koncertet tona nga 2 janë brenda mbrëmjes për me mujt me i pa krejt publiku sepse nuk kemi kushte elementare sallën koncertale. Pash, sallën koncertale ende. Nuk është, sepse o bota është plani për ndërtesën e shtëpisë malërave, gërmia për balë teatrit komtar, më shtë ndru në sallë koncertale, pa ty, si gjithë, janë isë në kontraverza, dikush e lipë kemi unë muzei artit. Unë endes po kuptoj se ku që problemi po, sepse është objekt që duhet të ruhet të trashëgimi, nuk po kuptoj se qëfar përndodhë. Po dhe, veç që, okej, mundet mu rujtë fasada, më renda me metë mu po sallë koncertale, se na vynë gjithë sëse. Këtë teatri baletit... Unë e jam për qka do, që ku do që të vendosët lokacioni, më rëndësi është që të janisim punimet dhe të provojmë edhe nesët si është të këndohet një sallë profesionale. Po, aty, se kënë njerë plani, ka qenë të fakulteti teknik, që u bëjë grupa për teatër topëras dhe baletit, edhe kishë mujtë më shërby me kry funksionin e një loj sale. Ajo është tjetër sen, ajo është për teatër të operas, me ndohet që tjetër konqen. A s'ka qenë plan aty me pasë dhe hapsira për sala koncertale, ati shka aty, veç teatër topëras dhe baletit? Po, por ajo është një projekt gjigant i cili... Edhe që u shëndru pastaj në liqe, në vend që në shpaq aty liqe një mjelmave, u bo liqe i bretkocave. I bretkocave. Edhe në vend ashtu, e tash mirë, s'po ku gropa është mbyll, por shpesojmë që shpejt nuk e di që apëndodhë në vërtej duhet me këshur me komunën e Prishtinës që apëndodhë me salën koncertale, po më duket planet po vazhdojnë, edhe pse për shkak këtyre kontraverzave më duket të hupaj financimi fillestar për bashkimit evropian, po shpesojmë që kryhet sa ma shpejt i bjen një 3-4 vjetë. Po shpresojmë që të arrit të këndoj në atë sallë ndonjë. Se salla kuqe nuk i përmbush kushtet? As pak. Prej akustikës deri tek vendosja publikut që është skandaloza. Nga njëherë ka ndodhë për koncertet e zakonisht viti 3 që janë gala, që kemi pas publikun këtu, ofër, ski, hapsir, fare... Këtë qirë partiturën? Po, shtus. Ose atje violinat që janë krejt ofër publikut. Po, se është edhe vend i vogël edhe për orkestrë, kur është një orkestrë e plot, atër nëzën ma shumë vend orkestrë se publiku, se sa ka vend publiku. Arta, ka nëjë plan që tash për ndë një koncert ose online ose diçka filharmonia? Si filharmoni kemi koncertet tona që mbahen në programin tonë që i kemi, për mendojmë me realizu tani koncertet të korit, me distancë, me krejt këto masat që duhet të merën. Unë këm pas dëshirë shumë me realizu koncertin tim, solistik, dhe jam në përshet, dhe ma thonë, të cilin ma ka financuar Komuna Prishtinës që i falenderoj shumë. Por, tash duhet me o adaptu, ndoshta të zhvendosët online, nuk jam fan si këndimit online, sepse kam dëshirë që të i këndoj publiko, të është krejt ndryshe, të i shofa ta, të komunikoj me ta, sepse kjo është edhe drejtimi em paraqitja skenike. Plus është këto online shien në kompjuter, nuk është kualiteti mirë i zonit, pasë në telefon. Krejt ndryshe, a i dëgju si bëhet shikues, dhe më thonë prej kuadrove të kamerës, nuk është njëjtë si kur me qenë vetë prezent në sol fizikisht. Qka do të ketë në këtë koncert? Qfar vepra? Për koncertin e korit nuk jam unë e duhura që duhet të... Për koncertin tënë personal? E, ato e lë kështu surprizë. Apo, a? Po. Okej, mirë shumë. Se është i pari që përdu me realizun. Okej. Prej diplomimit që ka qenë 2012-ën. A s'përna ka lëzën qëfar vepra ka me pasa? Jo, heq. A poa? Kaka? Ja, shumë special. Mirë, a ka me qenë me orkestrë të plot? Jo, është vetëm me piano, pra në Bira Hoxha është pianistja ime. A, si recital, po? Po, si recital, ta më më shumë. Oke, mirë, shumë. Qe, ma le pikës tash me ditë qakime përformu. Cila, ka ne ke kështu si idhull, si për cilë që t'ka përqy shumë si soprano, përveç Maria Callas, normalisht, krejt Maria Callas është. A së pëlqenë Maria Callas? Jo, për mua është Maria Callas, natyresht. Po, dhe e dita që është Maria Callas, përveç Maria Callas, ajo është e jashtëzakonshme, edhe në gjithmoni... Ajo është unike dhe s'do të ketë asë njerë me ndoj një stilë këngëtare që dhe të mund t'i afrot. Angela Gheorghiu e kam për ndryshë është edhe aja soprano shumë e famshme. Okej, Maria Callas e kom këqyrë, qëtash kom ledzu dhe për to që njëherë ka pasë vështirësi, s'kam besu njerës në zonin në saj, edhe po tash është qashe jashtë zakonë që me kërë i shumë video, pak keqin, ka pak video të saj. Po, se në atë ko ka qenë. Në atë ko s'ka pasë shumë incizime, po ka njerë e këqyrë edhe vetë para se me dalë në skenë, para se me performu e këqyrë Maria Callas, veç me a këqyrë atë qëndrimin,
që e ka, kur është orkestra të performu dhe kjo së mundon fare, po e ka një qëndrim qast mirë, që shërin... Ajo, është tepër e më rëndësishme, për së në këngëtarë, që po më duke të se këto tekne nuk i pët shumë rëndësi paracitjes skenike, se ajo është baza e një së në këngëtari. Prezenca në skenë, energjia, ajo që farë përqën të këpubliku. E kështë bashkë një, du më thonë, një performantë saj të Bizez, të Karmenit, edhe qështë, du më thonë, gjatë krejt një 3-4 minuta i ka po këndim, edhe qëndërën shumë mirë dhe i banë e manë kështë dorën. Pa, jo ka të bëj me aktrim shumë, se është shumë me për ofert, opera është për ofert tërsisht me teatrin edhe me regjisorin, me gjithë kjo. E puna që bëhet për me qëndru ajo ashtu në skenë, është shumë gjatë shkon. Zdia për mundën me pa dhe shikus të anë, e kom qelë video në sajtë, dhe më thënë për ata që serin. Yllë, botnorë. Kur ke qenë herën e fundit, kur je marë herën e fundit me, të këthejmë i Covidit pak, me, dhe më thonë, si punë vëlletare që përbën, dhe më thonë, mindimu gjitha atyre, dhe më thonë, që lëngojnë nga Covidi, je të vazhdu dhe tash, të marë me ta? Tash rasti fundit ka qenë me fëqimën tim, cilin e më kujdes, por nuk isha pas dëshirë që të bëhet mediale kjo. Unë e kom pas të do më zdosh me prindin atë ku, se po i thëm ka qenë një lajmë që duhe i demantuar, por këto tjera të s'kisha pas qef me diskutu se nuk e kom bo ato për publikon. Po, mirë, shpesojmë që tash edhe pse përkundër faktit që na nuk përruemi shumë edhe s'kemi pas shumë, si kemi përmbajt shumë masave, sidomos gjatë fushatës zgjedhore tash shpesoj që nuk na rriten rastet. Unë po shpesoj që nuk do të na mbyllin pas zgjedhjeve si që ka ndodhë në Serbim duket, se kjo është pastaj shumë nënçmuse për krejt neve që jemi kaq gjatë të mbyllur edhe që po kujdesemi kaq shumë për të gjitha masat, kur po i shohim këto tubime, pastaj kjo është një hiperkrizi, sepse kjo po e njëta qeveri neve po na mbyll. Po, në anë tjetër, saj përket punës vullnetare, kemi pas një debat të mive këtu, edhe një misafire janë aty në debat, tha, une, tha, nuk po mëj me shku, dhe më thonë, me bajt kurse, se, dhe më thonë, s'kemi të hola, s'di qka, po ka qeni kështë kuptim aty, po arta më njenë nga ka shkru, më ka shkru në Facebook edhe më tha, une do t'i mbaj kurs po pagis. Po, kërdimit. Fëmijës që është prej aty. Une po presë të takohem, tash edhe me prind edhe me vajzën, me dhimi po presë të takoj, edhe naturisht që do t'i ofroj disa kurse të këndimit, ashtë të si shkam thënë po pagis. No, ke mirë shumë, a ke dëshirë me vazhdu, dëmë thënë edhe si tutore, dëmë thënë si mentore, si mësuse e këndimit? Po, naturisht, po. Une nuk jam mësuse e këndimit, por e më shumë e paracitjes skenike, se ato ja kam lanë mamit, teknikën vokale dhe ajo ka më shumë përvoj në atë aspekt. Dhe po shpresoj që do të me japet hapsira, sepse unë për këtë arsye edhe jam kthyer nga Berlini, kam lanë karjerën atje, se mendoj që këtu kanë nevoj njerëzit për këtë. Mirë po deri tani, bëhen 3 vite që unë nuk jam kontaktuar nga askosh të ofroj ndimën time. Okej, dëmë thënë me ofru ndimën për paracitjes skenike, se vynë edhe kjo, dëmë thënë sigurisht në fakultet, duhet me pas kalon, a ka tasha? Nuk e di, nuk e di. Okej, është minë me pas lanë të paracitjes skenike, përmendëm edhe, mirë, i paskarot amën, sakë që i përmendëm edhe Maria Kallës edhe paracitjen e saj skenike. Prezenca skenike është shumë e rëndësi dhe duhet të punot shumë. Kom pasë në rastin edhe njerë që kam qenë një prej organizatorëve të një koncertit të Inva Mullës, që mojt i pari, që mojt mas luftës, zdia ka qenë vitin 2002-2003, shumë heret ka qenë atër, dhe paracitja skenike e saj më ka pëlqy shumë, dhe më përshinje që ka përvoj edhe në opera. Po, e ka kënduar në Paris gjithkohë. Po, mirë, Arta, falënderit shumë për prezencën tonë e këto, edhe që falem për gjithë shka, falem edhe për këndim, edhe për paracitja skenike, edhe për Covid, edhe për angazhimin vullnetar të artës me ata që e kanë Covidin. Kur me pritë koncertin, recitalin? Tash jam në... Jo, jam të pritë dhe do shta jam duke menduar që ta bëj me gjithat në YouTube, online, se po e shof që
nuk është e mundur, nuk e di pse, nuk është e mundur që të paraqitet para një audiencë, unë po kam dëshirë me pas audiencë. Në është ta mundësh me qujtë recitalin të bim para zgjedhore dhe mundësh me mush sallën. Si sallat e dasmave që pi mushin krejt. Po nuk e kam të gatshëm se tash dhe të kisha bërë. Mirë, ndoshta, a s'ka mundësi mu bo me 40% kapacitetit? E këtë nuk po e kuptoj, se si janë këto masa. A lejohet, apo jo, se unë në teatrë duhet... Kinemat popullojnë me 40%, teatri po funksionan me 40% të kapacitetit mu mush sala, dhe pse janë shumë pak, po prap ma mirë se eshë. Unë po shpresoj që në mars me realizu, të shofim nëse ndron diçka se tankohen po ndrojë tash masat, po presim mas zgjedhjeve me na mbyll. Nëse realizon mars, na do të jemi aty, kurdo që realizon vërtet, do të jemi aty edhe me kamera, do të bëjmë historie, edhe kemi me pun më në fund çfarë vepra kemi përvojuar se këtë zdesh të më na kallzu. Jo, nuk tregoj askuk. Faleminderit shumë. Okej, ishte pra Arta Jashari.